Qa ka bo puna vaki kështu? Cili është qëndrimi i PDK-së për presidentin edhe a keni dalë me kandidaturë? Jo, s'kemi dalë. U përmend emri edhe Andin Hotit edhe Justina Pulës. Cili mendoni që mundet me marrë përkrahjen edhe deputetëve të Vetëvendosjes? Nuk e di unë, nuk kam parasysh, na gjitha partitë, gjitha grupet parlamentare majnë qëndrimet e tyne, na kemi një qëndrim publik si parti demokratike, tani kemi mbledhjen, nuk e di këtu, deri tash janë përmend 4-5 kandidatura, ta shohim. Sipas jush, cili është ideali? Ideali është ai që i fiton votat. Nuk, në politikë s'ka ideale as pëlqyshmëri, kisha me thonë, por në variantin qysh po propagandohet, por pozita e presidentit të Kosovës është një pozitë që duhet me qenë dakord shumica e deputetëve, shumica e partive politike, dhe duhet me qenë pëlqyeshmëria dhe qytetarëve, po mbi gjitha garancia që ai që zgjidhet do t'i shërbej vendit dhe do të jetë garantues i kushtetutës. A ju ka kontaktuar Andin Hoti? Mu? Jo. Jo. A do ta përkrahni ju, personalisht? Unë do të përkraj vendimet e partisë. Nuk jam.